Momentele sunt shumë që të afroshin këta dy sepse do nxjerrin fytyrën e vërtet njëri tjetrit. Keni që po e bën afrimin me femra për loj, ndërsa Rinesa që ka shpejt e shu u shu pëlqimi që kishte për Enën do i afro Kenit. A mund të flasim tash herë disa? Kjo është loja. Këta janë shoqet e mia, ky është Fatmiri, ky është. 1 minutë, Rinesa. Loja e 5. A mund të folim na atë? Ai më ndon gruaja jote jashtë çiko pëlqen për nime. E budoll. Ardis is gay. Bravo Rines. Ardis. Fatmir, e ke arrit? A pet këna mi u prejk, na me shtu që ta do të. Fatmir, e ke arrit qëllimin tënd? Kam dal jashtë për ishmërive, kisha dy qëllime ndolen 4-5. Qëllimi dopt. Kjo aloja. Mune me folu në tashin. Kjo aloja. Vetëm se na kena pa fletë gjumë mua këti të menu si që ve basë unë se kisha kape. Unë se kisha kape ishe të folë me klevisin, jenë të lujt. E u futëm e të gjithë natën pa fletë, ku mi kape të asimi i zonë. Se gini më ratat. Ku më tregoj këj mu më ratat, të herë e kuptojë, unë si ishte lojt. Kene? Asha sa batezja, asha sa batezja. A vazhdojmë tashin ardis. Hajde vazhdo, kene. Kjo është thjesht një loj që nuk është bo për mu, po është bo për me dalë këta në prime, që këtë fuqizoj grupin e vetë Jessin një, dhe me fut në valë dhe Vlorën për sëri se kishtë alëse për e rëshkiste. E para punës unë kur si kam thonë Vlorës, a ka mundësi me pushu më? Marojo mi Vlora. A të kam sufat një që dhëtë me majtë. Tani, mu Vlora më ka putë 500 herë. Në qafe, në faqe, dhe... Se di, nuk e di, a ka pas në erë në i firme që më zhvonë, ka i shpejtë sa shmë zhvonë kjo. E se kom problem fare erë Vlorën. Na, mos e te i kalo. Njëtën time s'po shkrava e në femës s'po shkrut kjo. Po qa te prove, është fakt një Lola. S'ka pas femër, t'i ka shpej sa mu ka dhën kjo. Po, ka arë m'ka putë që ndit farë. Që duke t'faze drejt. Hajde m'puthi, kam dhën ka arë m'ka putë. Po ne puthe mi gjithë ditëve njën një tjetë se jetojmë këtu. Po i s'puthesht ti me një që ke orë. Mos e te i ka lo, fra. A e puthi në qafti i qunë me jo që një. Po mendimin ti me te prove. A e puthi në qafti qunë, po nuk e te provafare. Se do me mroj ti pjestarën e këtë pita sa ka fajnë. Tu kërkove t'ullë është poshtë figurën e Vlorës. E putha dhurimi. E pse putha dhurimi që të ishë tuash me këtë? One e jam e... Ka të të shëgjëri me Greku, në keni. Ti qatë bëjt tjetër këtu. Ta kam thonë që ditën e parë, ti të nëzitohet shumë. Për që nëzitohet? Në këtë pjesë, u mundove, të edhe është poshtë figurën e Vlorës. Qa të poshtë është me Greku se puthi Grekun? Gjithë. Po e ditë i shëgjëri që kam me Grekun? Gjdo të po të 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 Me puthët. Me të puthët, me të mafrimitetet, e ka shi femër që i jepet kolaj një mashkulli. E para. E para. Unë Vlorës nuk e kam thonë asi erë, mune shme në puthë ku dush, për e kam thonë shko për qafo e Fatmirin dhe shko puthë e Fatmirin. Vetëm pak, ta sqarojmë këtë pjesë, vetëm një sekundë. Qëka i ke thonë sakt Vlorës, edhe qëka ishte ajo pamja juj, ku Vlora... Ajo ishte, tu isha të pi cigare me Vlorën, edhe tymi cigares mynin sy dhe po mdilshin lotë. Edhe i thash, Vlorës, hajde t'i bëjmë i prank banorëve. S'kishte lidhe me këtë temë fare, ditë veta. Kara viktimi shkreti. S'kishte lidhe me këtë temë fare. Myni si i kësa hajde t'i bëjmë i prank i thashot si ku pa qaj, unë ose në i gjo. Qaj më tha Vlora, mu hajde t'i bëshim i lojë. E qka i tha ti Vlorës lidhje me Fatmiren edhe lidhur me këtë temë? Një poezi. Që e përmendi Fatmiri ma erat. Qka i ke thonë, sakt kene? Vlorës të kam thonë e pasere sa sy bukra ka Fatmiri. Qose ti ke pëlqim me vërte për Fatmirin, pëse nuk shkon t'ja japë është një përqasin? Oke, ose pëse nuk shkon t'ja japë? Ashtë që kero, ashtë që kero pra. Ove që edhe pak. Kero pre, e dhe qka të nështu? Jo, dhe më bërë sakë. Du me ashtu një qka. A ta të gjojmë Vlorën? Që lujëm ke po më? Du me ashtu një qka. Djam ju lutan, po du me të gjojmë Vlorën. Du me ashtu. Kene, kene, kene ta të gjojmë pak Vlorën.